Po mos e mbani mu, se më bëhet më hap, nuk jam për Zotin e madh, o, jam detyru me njek me penalisht për me nxjerr moshën e senet e fotografitë që zyrtarisht, do më thonë që mos më dalin probleme mu me kërkan me shtetin. Okej? Respekt. Dhe këta oran motë, unë të thonë 4 të sa heqër të thu një mbaj. E, barbuna. Kush ja u tha, Rasimi, Shania, e Kremi ja u tha, në ordinera, po kanë me fol ata gjithë shka se kam rrej, o qërë. Unë të mash mbi 40, që ose ajo nuk del, mrena funit javës që vjen, mrena javës që vjen, 40 e so, 3, 2, 1, nuk e di, se s'më intereson, mos, ka vite, se s'më fol me ta. Po rrini më që unë se kuptojnë jo njerëz se normal se si ti rrejesh, kanë më shpif, kanë më munu me të flis, se ti të gjanë s'mund të muan, mund t'i ta odë. Të të tregoj mrapa kusha, se s'do me folë se janë sem live, edhe më kanë thonë mëse folë. Momentalisht në hapi çështje penale në Ferizaj, për privacy, për, se më kanë prekën privacy, normal, kanë thonë që është minori në 11 vjeç, në 12 vjeç, unë s'po muaj kur i parë me sa Dektoran, mot, a do në iPhone, a shërë, 1, 2, 3, edhe i tjetër herë të nërë, dektoran, mot. Ti që janë njeri kot. Po, në gjënë këto. Më detyru për Zotën e madh sepse për shkaktit të neporosi, për shkaktit të akuzave, unë nuk e kam mohu që kam folë me vajzën e ujë para 4-5 vitesh, nuk e maj me datat, nuk ka rëndësi, nuk e kam mohu sepse do ishte rëndësak, kam folë me të, edhe krejt çka keni po janë të vërteta një ato video, një diçka që më kanë akuzu, mu që është fëmi. Çfarë ordinerash jeni? Tash normalisht, se unë s'mund e maj akuzën e rremë në shpinë, se, okej, a keni bëth, hajde merru me mu, se arrit me më kap këtë temin, po boll tani. E kam hap bo denoncim me avokat në Ferizaj, tani mrena javës formulohet akuza e plot, ja të postoj unë e ju me dokumenta që e femna me cilën kam qenë të folë është 42 vjeçe, diçka e tillë, se harrova fikse çka, 42 vjeçe. Më thoni mu, po normal se çfarë do pritni ju që do të thotë tipi atij e i atij, atij, atij. Normal se kanë për të thënë to. Në qoftë se s'deli kaq mbi 40 vjeçe, hajde më shtyni surat për ato në Shqipëri. Se çka bëjnë në mrapa me jetën personale, është pjesë e jemja, se çka kam bërë në kaluarën teme është gjë që për këtë mua nuk do të me ndërhy kurkush besoj. Se kjo është një quhet bullizim, po mu s'më rruhet se jam mashkull dhe jam orgjall e ordinera, po janë të jo bo motrave tuaj, janë të jo bo njerëzve tuaj ditë për ditë të gjana, o qorra, po se keni kuptu. Janë të i vujt të tonë për ditë të sene, për ditë në private. Po varësisht se u bo Aroni të u bo shumë e madhe se Aroni, Aroni, po janë të jo vujt tanë më shumë. Janë të jo bullizu, pse se dini ju, nënat, motrat, fëmijët, tanë fare fisin të tanë dhe mërë. Se cili ka në shtëpi ka një argument tillë. Bullizim. Për një shkak apo një arsye, për një arsye tjetër. Me video, me sene. Po u bo Aroni, tash u bo shumë e madhe. Mes javës, do më thonë që këtë javë që po vjen, formul bëhet se ishte e shtune sot, se kanë fillu procedurat, i kam dhanë dhe çka kam me dhanë e krejt. Mrena jave, unë ju qës një dosje me dokumentat gjykatës, ku do thirret edhe personazhe me foto, me dokumenta krejt që nuk më pa hetimi do të publik, që qika që ka qenë bisedë me mu është mbi 40 vjeçe. Mbi 42, 41, 44, zotër ujës për mu me femnë mos merrem unë. S'kam s'kam punë me ta, zotër ujë. Se më bëj keq unë sa jam. Por, që një më vjeçe, ua, Adriatik, ju, ua, la per djallë, ju, a 42 vjeç, a dashra e krem më jotë sot. Sot është e krem më jotë a ka shpi, me që gru, më duket, se lejohet më duket me marrë dy gra. A lejohet me marrë dy gra, o njerëz? Sot e krem më jotë a ka në shpi, në shpi të vetë e ka. Që që, kjo video postume se ka shumë e njoftën e vajza, ka mbi 30-40 mijë ndjeksa, nuk e di se sa, 30-40 mijë ndjeksa. Këtë, e krem më jota i ka, e ka lidhë me ta, shefe ku ke, me shpirtin tem, thot, bile e ka qit një video tash vonë, kjo me ta, nuk e di a ka fshi tani, që ku ke videon, që ku ke videon, që ku ke videon. E kremi ato u marrë me të me që kam palanë për 5 vjeç. Po kur shumë o vlla, keni jetën tuj të dy, vazhdoni. Duket 11 vjeçe? Po duket 11 vjeçe kjo? Apo duket 11 vjeçe? Po jo mos po të rraj hiç, po të peshen në gjyq. Po në qoftë se unë e rrej për 7 dit, 5 dit, mes javës, dhe më thonë, deri ka premtja maksimum, mes javës, dhe më thonë, deri ka premtja maksimum, mes javës, dhe më thonë, deri ka premtja maksimum, Çështja është shok se më kanë marrë video personale intime i kanë publiku. Edhe të ketë merrni guxim të tonë. Çdo femër apo çdo tjetër. Spion tani. E të thafshën ka. Po qa spionit më shorr? Spion kja kam unë ordiner? Ti të lëftuar unë është për 11 vjeçe, po që të 14 vjeçe, 11 vjeçe, do me më degeneru ti mu, si ta nxjerri unë vërtetën ty? Si ta nxjerri ty? Si ta nxjerri, o shok? A e të bon burrniti? A e të bon burrniti? Se për spion kam ardhë i kam rremi di sërizaj të dy. E dini shumë mirë, të dy i kam rremi di sërizaj, të shplaka, ringe, dinge, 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 dinge. Për gangë jo kom kallzun të në, po këta kam merrë me këtë tash. Pedofil Aroni, gruja jote ka ka shorë, se shpirti jot ka ka, jo jami. Që ordiner. Shife më ordiner, është shpirti jot. Ban një foto në qoftë se i kjo, i kjo feme nuk del në gjyq, a vjen a s'vjen, po nëse akuza ka për t'ju formulu, e për të thirrë ka me apo shpallet kërkim që i kjo. Qoftë se s'deli kjo, shpirti e krem jotës, që ka bo shpirti e krem jotës, 42 vjeqe, atëherë ju më pështyni në surrat ku qatë duni bani. O ja se vras vetën, unë me kenë njërë se si thuni ju, o i dini ta. Qoftë se s'është mbi 40, tani e di se keni me më thonë plak me apo. Po s'ka kanë 40, atë ka kanë 30 e sa. Atëherë. Prit se s'kam internet një. Për një jo, do me për një të s'kam hi as në live, sot hiç s'kam hi, se veç me këtë punë jam kanë të marrë. Me krejt, me dokument, do më thonë krejt, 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 krejt bisedat lidhe me marim që, u shoh që më ka kërku lek, o vlla, me plek, i kam thonë jo, për, për, bëj çfarë dush, se unë s'ta e pas e cen. As e cen. Kanë kërku lek që mos publikohet. Tani, thu, spion ti? Jo, është spion, jo. Se si ti po më thu mu që ka qenë, ti po del e thu. Po shaj këtë natë, të kishte dalë Shania, e publiku videot e bëll, ne isha marrë me ta pa pjerdhin, ta marrë se më rruhet trapi mu se çka bojnë, se hallat burrit, na ka gjithë kush e tani i bojnë, tani i bojnë që të gjona. Ti ishte bojnë ishtu okej. Po e me dalë me thanë tani e 11 vjeçe, 11 vjeçe është dashura e kremit, ka ka 11 vjeçe dashura e kremit, shpirti e kremit, që ka 11 vjeçe? 11 vjeçe dashura e kremit, po pse më e kremit, që ka shpirti e 11 vjeçe? Ha, më e krem, 11 vjeçe është e dashura jote tani, që ke tani? Që pas kam pa folur. Ashtu si dalin të nasenet, më e krem. Hm. Ajo është 42 vjeçe. 42. Në qoftë se del ma pak se 40, unë e i to e vras vetën. Për besën e burrit, e të zotit. Në qoftë se del ajo poshtë 40, jo, 32, është 27, poshtë 40, so vlla, unë e vras vetën një të në live. Mrena javës që vjen, nuk e di ditën, zyrtarisht do shpallet, do më thonë, do ata gjyq, do më thonë do ankimimin në gjykatë, në polici, këto mos e tjera. Edhe do dalin krejt, që kjo qika ka kanë para shumë 5-6 vitesh e lidhur me mu, shumë bukur, janë prova, biseda, sene se dalin çdo gjë. Vrrrt. Edhe tani kjo lidhur me krem më jotën, rri me kremin edhe kremit ja kallon të nasenet për me misit mu. Shumë bukur. Deri të në rregull, valla, se ses burrnin ke, ses kapacitet ke, e kremi është ania bo, ses kapacitet keni. Me mësit të hallatin të bukur. Deri të në rregull. A okej? Okay? Kur se kisha lujt vendit për këtë punë. Ju kisha rrej prap. Mo, po, po, me kanë me kos. Po. Po tash ti mu pse po më thu mu, e ka kanë fëmijë, jo ka kanë kështu. Po këtë më degjeneru ti mu, jo, është. Tani shumë bukur. Emrin, bisedat, mbi emrin tan, mbi emrin asaj, mbi emrin asaj, mbi emrin asaj. Në qoftë se unë pas kam bo një gabim, a kam ba unë, po, a kam ba unë gabim, po thuni ju, e kremi është një një më vjeç, okej, po auto akuzohem në, në, në gjykat të Ferizajt, dhe më thonë polici Ferizajt, po thonë që i të prova kena. Ha, që ke që ko? Së më ka ju bajsë dam ju, jo. Po du me hap vetë që çështje që ta kuptojnë publiku kush është një femër. Edhe sa vjeç që ka ke një femër. 42 vjeçe më thaj. Pa e ka marrë shok. Tani, unë nuk do të publikoj asnjë send për ata. Më kanë qu zot na ruj material për ta. E, për e një, treshe, katërshe, pasha familjen. Kush ishte mua më thoshin ka që më ka, ka, ka marrë. Në ka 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 marrë, treshe, katërshe, osha, katër çuna rreth saj, në rrugë të madhe, në asfalt. Në mbroftë i lumi zot, po unë nuk më një qesë, o ba. S'më një qesë, s'ka shanë. Po për zotën, po. Tani, javën që vjen, majni men fjalën, që se majni men, që se maj fjalën, atëherë më shtrini sërat. Do të dalin në gjyq, do më thonë, do të bëhet ajo seanca, në që se ajo qika, me dokumenta, do më thonë, me ditëlindje të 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 si e gjyqit, me dokument, nuk kam mbi 42, Ore, po që poshtë 40, sa të më kem shpirtin gjallë nësë më shenjë rrjetet sociale. Po që poshtë 40 vjeçës ajo. Po që poshtë 40-ës. Së më shifni mu, mos ata kem jetën unë me jetu në rrjetet sociale. Ore, po që 39. Okej? Po që ajo që i ka poshtë 39 vjeqe, dhe më thonë 39 vjeqe poshtë, unë e këpus krytë të pasha shpirtin ati babën bërë. Po ajo janë bile 40, 3, 4, nuk e di se sa. Harrova, harrova, më tha, e shok, tha, mbi 40 vjeqe që janë ka. Se në zjetën, dhe më thonë, në sistem, në arkivi. I dhosh emrin e mbiemrin. Ue, që spioni të shok, a më thatë kam shku, a, a, a më thatë, ue, spion të, a më thatë am 11 vjeç, le shkoj në burg, bro, a 11 vjeç, le shkoj unë. Po që ke tash, 11? Tash po ke kam unë spion? Të mojnë në akuzën, që ma keni bo jo më mashtrusa? Bes prema, të mojnë është akuzën në shpinë? Jo, shok, nuk jam unë spion, o, që spionit? Unë për spion e për burë, për trem, jo kom dhanë me kuptu kush jam. Të dy shata s'janë ka bënjë, ha, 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 kam hi, Ferizaj, i kam rre në shpijat vetë, o, shok. Rra, shplaka, o, vla, shplaka, o, vla, shplaka. Kush janë ken? Kush janë bën grupi? Si, mi kanë qu më, vë, ma kanë qu një video. Grupi më kanë thënë publikoj, më vjen marra me publiku. Grupi që ka dalë kundër meje, ka bën janë qëta. Shifi. Shifi. Mi kanë qu si video, pa më vjen me, më vjen, më vjen si fëmijë me publiku ta. Anë se, jo, ro. Shkoni në Instagram t'jau hedhim grupin. I tash në Instagram, e kam... Prit. T'jau hedhim grupin në Instagram. O sa gati jam, du luft, vlla, du luft, du luft, luft, marova për luft. Marova për luft. O, më hajdeni këto, leni tash, këtë në gjysh do ta shihni javën që vjen. Ja, ja, ja femnën, ja, ja, ja femnën, s'kam punën në shok, për të zot, ja, inshallah. Veç në gjyq, po, kur dalin gjyqe që të shteti, se që son. Edhe 3-4 gazetarë ma kanë thonë, ok, në qysh i tash dhe jena ditë aty. Prit, t'ja shesi këtë video të... Që, aman shko merr një. Po ja shes në Instagram, post. Edhe kuptoni kush ato më sulmu mu. Kuptoni kush ato më sulmu mu. Që të tre, se më ba, se kam pas men me shit, po kam kap minutën minutë më shumë. Edhe du lu, vlla. E lëni fjalë tani, e kuptuat se dul të do. Po si unë me dalë, në thonë, dele si të bile, ha, shifja një pipin aroni të boll. Po pse me thu 15 vjeçe, 18 vjeçe, 11 vjeçe, dhe këto orën mut, katër simit. Pashaj këtë kështë, si e bon sham një moft, sa ta kem shpirtin gjallë, s'ma shini mo ftyrën. Në qoftë se unë s'ja u vërtetoj ju, deri të shtunën tjetër, që femra është mbi 40 vjeçe. Mbi! Dhe më thonë, si për 40 vjeçes. Atëherë, se çka bëjnë me jetën personale? Me atë femën, a flas me kamer, a e takoj, a se takoj, a kanë koha jeme, shok punët e mia të çaj për 5 vjeç. Në qoftë se ajo është në poshtë 40, sikur edhe 39, pus qafe një tonë. Kështu që, për këtë muhabet, deri javën tjetër, ma leni mu, a ma diskutoni mu, a lam si burrat? Deri javën tjetër, në qoftë se unë s'ja u vërtetoj 100% me dokumenta shtetit të vëllai, si me ta thonë ty me, me, me dosje shtetit, dokumenta shtetit, atëherë. Unë se thërë me o vetin, e me së shiti më. Sa vjeç ishte? 42, diçka rreth 42. Valla nuk mund të bëj besa, o 43, o 41, o 44, nuk e di. Në qoftë se është poshtë 40-ës, valla, unë e këpus kryt. Edhe diçka, se isha të fol me një njeri, se s'do me fol më fakt për këtë punë deri atëherë. E më tha e rënë, tha, i njeri shumë i meqen për zotin, tha, banja, tha, me dokumenta, po, po, do shtetë, jo, vlla, prokura, gjykata, shkojnë këto. A rrejnë ata për hatër tem? A rrejnë gjykatat për hatër tem? Mos folim por tani. E më tha, banja, tha, rënë, tha, se ka shumë njerëz që furnizohen e nuk dihen me video. Edhe për zotin më më ka thonë një njeri shumë i zgjuar, banja, tha, denoncimi ju epi kurajo. Shikoje, unë nuk do të kërkoj, një më të e baj i këtë, i këtë, i këtë muhabet, Që më të boj, tash jem të bo për respekt një njeri që ma ka kërku. Do më thonë një njeri shumë i zgjuar, nuk ka lidhje me rrjetet sociale, ishte bile ishte avokat, diçka në lidhje kështu gjana, është atë lutem, tha, me që ke këtë, tha, bane për hatër tem, tha, se kam shumë sensibile këtë pjesë. Ishte diçka në lidhje, kështu, i po, diçka sindikatat në Kosovë, kështu. Shefe, njerëz, mu nuk e mungon ekonomia. Nuk e mungon ekonomia. Unë jem të shkuj të i denoncu, të i denoncu, të bo kallzim për me zgjidh vërtetën për me u bind ju, se jam personazh publik. Unë do të kërkoj dëmshpërblim 20 euro. Nuk do të denoncoj ken rrugë penale. Do të bëj një kërkoj dëmshpërblim nga tre individat, pra në momentin që kërkon dëmshpërblim, akuzohen individat, kërkoj dëmshpërblim 20 euro në mënyrë të barabartë, ka 7 euro për njëri. Nga të tre, mëra dokumentet, normal se do dalin të të Por ajo që është, do më thonë, mos, mos bëni sikur jam të bo, se unë se unë jam të bo për publik të punë, se se më intereson mu me është, ose ajo që më intereson mu është që kë, me njerëzit që më binë qatë. Por, ajo që më intereson mu është me nxjerrë ato. Kur, e, e do ju kërkoj 20 euro. Kurse ju, femna, sidomos femna, se burra din me vepru ndryshe. Sidomos femnat që janë shantazhume prej njerëzve, si puna e kremu jote që më thot mu o më jep kaq lek ose ta publikoj, po besoni të fjala ema, po do të më janë gjuzanin të thonë. Po nejse pe zgjoni sot zygjët. Mos i paguni. Mos i paguni në mënyrë më kategorike. Në qoftë se ju thot dikush të shantazhoj, dhe më thonë, merre mesazhin, merre mesazhin, ku të ka thonë, ta publikoj, ose t'ja tregoj burrit, ose familjes, ose nanës, ose babës, ose shokëve, ose vllave, ose t'ja tregoj të shkolla, apo varet se si janë të shantazhojnë. Në qoftë se ju shantazhojnë, me një video të ju thonë, ja kallzoj shokëve të klasë, Në qoftë se një të ri, ose nanës, ose babës, ose burrit, ose motrës, me një atë mesazh. Vërtetoje me një atë mesazh, se është i filanit, shkon në polici, pasha familjen, shkon në polici në kohë, denoncoje, jo nuk ka spion dhe ka shok, nuk ka spion dhe se ti je masakara, nuk ka se je janë të urra dy gangstera, nuk ka spion dhe ka të, janë maskara lek. Kështu që, merre videon, mesazhin, senin, shkon në polici në kohë. Mos rri të lyp lek borxh ose paguj, se nëse ti ja pagun 1000 euro, i merr borxh. Ja pagun 1000 euro me i bajs, ka për të lyp 10 mrapa, mrapa 20. E kur mos t'i kesh, ka me tall me ty, ka me thonë, hajde të bëj seks me ty, hajde bëj seks me shokët e mi, hajde bëj seks, të nuk të shkatërron tan jetën. Bane në kohë edhe të rru lesht. Besom në Zot ta bëj be. Bëne në kohë. Ma kanë kërku me i thonë se që më të thonë prej gojës teme. Për Zotin e madh ju thom. Se ishte një farë sindikate aty. Më bile se më sheshën me mu, tha rënë, po ty të këna pa njoft për drejt, që e tu shantazhu dhe ti, për çfarë më bën, thash, më kanë gjetë atë sene se mos më shantazhu kush. Ishin të qesh ata ishin një grup njerëz shumë intelektual, a kupton? Tha, se po shantazhuesh edhe ti, ora pse shantazhua, ajo që thash, shit një, mos harroni trapin. Por, ajo që, do, që më kërkun për Zotin, shoqërore me thonë, dhe që se të më paj për shnes, është, shantazhimin që ose je femër, sidomos, mos se zgjat hiç direkt në polici. Në momentin që shkon në polici, ata dhe e thirrin edhe e paralajmërojnë. Se ti ndoshta s'do mu bë publike. Në qoftë se kjo gjë i thot bëhet publike, ti je i paralajmëruar me ka dy fish dënimin. Rrezikon 5 deri në 10 vjet burg. Lëne çka ju thot ju kam shok në ministri, kam shok shumë. Pse në hiç s'ka? Muti na, se tan gangsterat më të fortë në Shqipëri, në Itali, në Europë kanë fut burgjeve. Me pa pas ashtu shok, se ishin bë burg kur. Po veç janë Pralla. Janë pralla me met. Leni këta çka thonë këna shoke, jam i fortë e s'm fut kush men. Pasha familjen e fusin men, e kur të fusin men për shantazhim femna shishto, ti ke thrajt e femën o me ptesë, edhe në burg e me përdorin legend. E rrahin. A kupton se si e përdorin burgën, legen është bërë, në burgën legeni burgaxhive, nuk ka burrë, jo. Për që kjo arte kam kap një femën me video i kam kërku lek. Unë ordiner në burgje, ku vesh kur se se ashtu. Vesh kur se se merr vesh nga burgjet, mos të duket gangster. Direkt në polici. Jo më shok spion, nuk më ka spionoj kërkan unë shok, unë du, do më shpërblim moral. Se më keni thonë, që ke kenë me minërë, në shoqja 42 vjetë që do më boti mu më bonin, ja jekër 38 vjetë jetë, është qarë. Spion do, të më ka kërkoj, do më shpërblim moral, me shi të vërtetën, asë sen tjetër, se më ka qajnë burg, kërkan, mos të tët, mos kam nevojë me qu në burg, se unë më shku në ata burg, më do të më shku në burg edhe mu. Se më në spionë shok se s'më ka çka në burg. Unë bile me ditë se ka shkojnë ata në burg për diçka tjetër, o njerëz, s'më keni jo, i paguaj unë avokat me xirr ata mos më lanë në burg. Se më duhen një jetë lirë mu ata. I duhet lirë. Mos më keni njoft, ala burg, po se duhen në burg ata. Unë duhet vërtetën më ja ju në fytyrë, edhe më thanë më isni shtysh. Se një e vajza 42 vjeçe me prova. Kurse Çka baj unë mrapa? Ai bi me dorë të majt, a me dorë të djathtë. Doktora më të punë për mu më shok, ajo jeta për personale më shok, a bëdektora për mashkull. A jeta jeme personale, ordiner, se çka baj unë jetën teme private, çka po duhet ty? Po, o jam unë i njoftë më shok, e dule u bo buj se këta i bojnë të tonë. Po si duket me të të gruaja jote, të familja jote me të bën video prej drejtorit të bën dashni me gruan. Ha, po e jetë se ta bëjnë këtë punë tash sa? Po jo, sa fa jetë, është ra. Leganun që e bëjnë atë punë. Çdo njeri bën me jetën e vet çfarë don personale, s'do të më dal këtu. Nëse del këtu, është ordinari që e bën. Pas kapacitet kanë. Tu dihet. Më e punë. Më po unë të spionu kërkan. Jën penalisht, unë të ndjek, Du të më shpërblim moral. Po, 20 euro. Po pjerrën tare se s'du 20 euro, s'du san, du, dosja dalin publike, e t'jo plasi ju në ftyrë. Do t'jenë tre gazetarë aty me video. Të bënë, do më thonë, do të bënë tre, për tre që i di unë, më apo nuk e di se se, se, se merr ai drejtimin, po për tre që kam kontaktu me ta. Do t'jenë aty, Që do të ndjeket, domethënë ajo padia e senit krejt me dy avokatë dhe të shoh, kaq, shnet. Ta shohim kush është ajo vajzë. A jeni kurioz me pa? Ore, a jeni apo s'jeni? A doni me pa? 42 vjeçën që e keni thirrë një më vjeç. Është e dashur e kem më jotës ajo çika. Momentalisht domethënë, që unë kam pas punë dikur me ta. Ka hedhë video për atë 3 ditë ajo me e kremi. Tani ajo ja jep do sene e kremi që i pas ka do sene të vjetra jo të mia, edhe ja jep ka kremi shumë bukur moj. Eksitonu. Bani dashni bashkë, kështu mu. Çka ka me ju bë osho? Ajo është knaqësi e juja. Baj. Po. A duket burrni ty, si e ke ba? A duket burrni mu? Mu jo, është se sa burrni, se me pa kanë burrni, kisha dalë, kisha bon live, po e kam pa. O kanë myll dera, myll perdja, myll çdo gjë fikë dhe drita. Kur na bën ajo gjë? Se kam bën për me zjerr burrni, ajo gjë shefit për personal, o vlla. Po zjerr ti ordiner. Ty atë duk burrni se e bën apo stafat publike. Jo mu, se se kam bën për burrni, o vlla. Ajo është knaqësi personale. Dikuj, dikush është ka qef me hin dush me bon e a, dikush ka qef me hin dush me knu, dikush hin vetëm me lahet e del. Po janë gusto personale, a dikush e ban kom, dikush e ban rat, po ç'pun ke ti o vlla. Me jetën tënde, mos po të shes por ty me senet e mia. Ai ka marr dikush tjetër i ka shit. Nëse, për një javë, jau jap, si që thash, ba një me që të fjalë, që mos më acarojnë për një javë. Për një javë, mas një jave, që se se u kam vërtetu me dokument, edhe këtu në Itali kam hap çështje, po, vetë mrojtë e shok se të sa të mojnë, janë ka dënë me, o, qa s'bon, qa s'prit prej këtij hasmit, unë për këtë familjes, kam prit prej këtij djalit, kam prit, do e shok, kam prit se po vje për imen fizikisht, a shok jam për përgatitur, o jam prapë dhe jem sa t'jetë jeta, që po kam shekiqin, që këtë, s'kom po, tjetër gjë s'kam, po i përgatitur jam sa të muj. Po, se po më det që shtu, më, po se kam prit, më, po për zotën e madhe, po, sa ke luftë i zifsha jetën? Nuk kanë luftë kjo, burr. Sa luftë që kjo, burr. Kjo luftë fëmijësh, legenash. E bëjnë adoleshentët të shkollë, ata xhira videon, më xhira videon. Po sa luftë kjo, burr.